Donald Trump dhe Kamala Harris u takuan për herë të parë në debatin presidencial, i mbajtur mbrëmjen e së martës me orën lokale në Filadelfia. Ata mund të kenë shtrënguar duart, por kjo nuk do të thotë gjë. Në 90 minuta të zjarta, Harris e tronditi ish presidentin me sulme personale që e bën atë të lëkundej dhe e që rritën temperaturën e këti debati a ishte shumë pritur. Kandidatja demokrate u fokusua tek përmasat e mitingjeve të rivalit të saj, tek sjellja e tij ndaj kryengritjes në Capitol Hill dhe tek zyrtarët që shërbyen në administratën e tij, që sot janë kthyer në kritikët më të zëshëm të tij. Modeli që ajo zgjodhi në këtë debat ishte ai goditjes së kundërshtarit republikan, duke e detyruar atë të bënte mbrojtje të gjata për sjelljen e shkuar dhe komentet e tij. Ai u përgjigj duke ngritur zërin në disa raste dhe duke tundur kokën në disa të tjera. Amerikanët duhet të shkojnë në mitingjet e Trump, tha Harris, kur u pyet për emigracionin, pasi aty mund të kuptojnë gjithçka, dhe më pas ata fillojnë të largohen nga mitingu për shkak të lodhjes dhe mërzitjes, tha ajo. Ky gjempi dhe mbish presidentit, i cili e kaloi pjesën ndërmuese të përgjigjes së tij, që duhet të fokusohej tek një nga pikat e tij të forcës, duke mbrojtur përmasat e tubimeve të tij dhe duke përçmuar ato të rivales demokrate. Më pas, Trump kaloi tek një raport që thoshte se emigrantët haitian në qytetin Springfield të Ohios porumbenin dhe hanin kafshët shtëpiake të fqinjëve të tyre. Nëse debatet fitohen dhe humben duke u bazuar tek mënyra se si secili kandidat përfiton nga diskutimi i çështjeve ku është i fortë dhe duke u mbrojtur kur bëhet fjalë për pikat e dobta, atëherë mund të thuhet se mbrëmja e së martës shkoi në favor të zëvendës presidentes. Këtë e tregon edhe një sondazh i kryer nga CNN paralelisht me debatin. Të anketuarit u shprehën se Harris kishte performuar më mirë dhe të njëjtën përgjigje dhan edhe tregjet e bastexhinjve.